Përshëndetje të dashur miq. Më 4 mars u hap sesioni vjetor I konferencës konsultative politike të popullit kinez. Ky është sesioni I 4 I komitetit të 14 kombëtar të kësaj konference. Sesioni I konferencës është një kanal I rëndësishëm për pjesëmarrje dhe këshillim në qeverisje. Gjithashtu, kjo është një shfaqje e gjallë e demokracisë popullore në mbar procesin. Po sistemi I konferencës konsultative politike të popullit kinez, si një pjesë e rëndësishme e sistemit politik të socializmit me karakteristika kineze, është thellësisht I rrënjosur në kulturën e shkëlqyer tradicionale kineze dhe pasqyron plotësisht konceptin e zhvillimit të përqendruar të njerëzit. Ky sistem trashëgon dhe zhvillon mençurinë tradicionale kineze si harmoni në larmi dhe bota është për të gjithë. Sesioni I parë I konferencës u zhvillua në Pekin nga 21 deri më 30 shtator në vitin 1949. Në këtë sesion morën pjesë 635 përfaqësues nga të gjitha qarqet e vendit, përfshirë përfaqësues të Partisë Komuniste Kineze, si edhe 300 të ftuar. Në të u miratuan deklarata e sesionit të parë plenar, programi I përbashkët I konferencës konsultative politike të popullit kinez, ligji organizativ I konferencës konsultative politike dhe ligji organizativ I qeverisë qendrore popullore të Republikës Popullore të Kinës. Ndërto, programi I përbashkët I konferencës konsultative politike të popullit kinez për një periudhë kohe shërbeu si një kushtetutë e përkohshme. Në sesion u zgjodh kryetari I qeverisë qendrore popullore, zëvendës kryetarët dhe 56 komisionerë. Ndërkohë u zgjodhen edhe 180 anëtar të komitetit të parë kombëtar të konferencës konsultative politike të popullit kinez. Po, konferenca konsultative politike e popullit kinez ka një komitet kombëtar dhe komitete lokale. Komiteti kombëtar I konferencës konsultative politike shërben për një mandat 5 vjeçar. Sot kemi zgjedhur 2 rastet e propozimeve nga anëtarët e konferencës konsultative politike të popullit kinez. Dhe I pari është për zhvillim ekonomik me cilësi të lartë. Është paraqitur nga një sipërmarrës privat. Të vazhdojmë të optimizojmë mjedisin politik. Duhet të zbatojmë ligjin e Republikës Popullore të Kinës për investimet e huaja, të përshpejtojmë rishikimin e katalogut të industrive ku inkurajohen investimet e huaja, të eksplorojmë integrimin dhe përjimitimin e listës së zezë të hyrjes për investimet e huaja dhe të hartojmë udhëzime specifike dhe të zbadueshme të hyrjes për investimet e huaja për të siguruar që ndërmarrjet e huaja të hyjnë në mënyrë të barabartë në të gjitha industritë dhe fushat në përputhje me ligjin dhe të marrin pjesë në mënyrë të barabartë të prokurimet qeveritare, tenderat, transferimin e tokës, transaksionet e të tretave të pronësisë dhe aktivitetet të tjera. Të zbatojmë strategjinë për përmirësimin e zonave të tregtisë së lirë. Duhet të përbuthemi në mënyrë proaktive me standardet e larta ekonomike, tregtare, ndërkombëtare, të përshpejtojmë përmbushjen e angazhimeve për hapjen e fushës investimeve sipas partneritetit të gjithënshëm ekonomik rajonal dhe të zerojmë më tej fushat e investimeve të huaja. Të krijojmë një mjedis më të mirë administrativ, duhet të përmirësojmë sistemin e raportimit të informacionit të investimeve të huaja, të optimizojmë dhe përmirësojmë sistemet dhe procedurat e raportimit të informacionit dhe të përmirësojmë mekanizmat e shkëmbimit e ndarjes të dhënave dhe mbikëqyrjes së koordinuar. Po ndërsa rasti I dytë është lidhur me monedën digjitale dhe është propozuar nga një sipërmarrës nga Macao. Sipas tij, fokusi veçantë duhet të vihet në promovimin ndërkombëtar të renminbisë digjitale, pra të monedhës kineze digjitale. Rekomandimi më I fundit sipas tij, të rritet kontributi I inovacionit shkencor dhe teknologjik në zhvillimin ekonomik të Hong Kongut, në mënyrë që inovacioni shkencor ndërkombëtar të bëhet një fuqi e re për qeverisjen dhe prosperitetin e tij. Hong Kongu duhet të shfrytëzojë mirë e përsitë financiare dhe të forcoj koordinimin organik midis financës ndërkombëtare dhe inovacionit shkencor ndërkombëtar. Gjithashtu duhet të përshpejtohet integrimi I ekonomisë digjitale me ekonominë reale të Macaos. Ekonomia digjitale është bërë një motor I rëndësishëm I rritjes ekonomike.
rritja e nivelit digjital jo vetëm mund të shtojë forcën konkurruese të Makaos, por gjithashtu mund ta integrojë më shpejt atë në zhvillimin e rajonit të madh të Gjirit. Duhet të forcohet mbështetja për transformimin digjital të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, të krijohet një fond për transformimin digjital të ndërmarrjeve të vogla e të mesme, për të ndihmuar këto ndërmarrje të blejnë pajisje dhe teknologji digjitale. Po ashtu duhet të nxitet zvoglimi i taksave dhe masat e tjera stimuluese për investimet digjitale të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, të promovohet bashkëpunimi ndërkufitar, të mbështetet që Makao të organizojë rregullisht aktivitete ndërkombëtare të shkëmbimeve tregtare. Të dashur miq, në udhëheqjen e Partisë Komuniste të Kinës nga niveli kombëtar deri te ai vendor, sistemi i konferencës konsultative politike të popullit kinez ka bashkuar në mënyrë efektive konsensusin e të gjithë shoqërisë. Ai është një zhvillim inovativ i praktikës politike moderne të konceptit tradicional kinez, populli është në qendër dhe përputhet me gjendjen specifike të Kinës, prandaj ka një jetëgjatësi të madhe dhe përparësi të tukshme. Të dashur miq, kaq është emisioni i sotëm. Miru takofshim herën tjetër. Miru takofshim.